Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se erdhët në videon e ditës së sotme, do të bëjmë një video pak argëtuese, me qënë se së fundmi keni shumë dëshirë që të bëj sfida, të bëj gjëra pak më ndryshe, edhe sot pse jo, mendova të sfidoj vete në pikën time më të dobët, në kohën që harxhoj për të bërë make-up që harxhoj, që shpenzoj, nejse. Edhe sot kam vendosur t'i lë vetes vetëm 5 minuta kohë, kështu edhe burim të shohi që unë mundem të bëj make-upin edhe për 5 minuta, sepse gjithmonë ankohet që unë valojmë shumë kur bëj make-up. Dhe sot le ta provojmë, më uroni fat, nuk e dia doja dal, por normalisht, si shenja e Luanit që jam, kur të tjerët më propozojnë sfida, ka më shumë krenari, sa nuk them dot që se bëj dot. Gjithmonë them po e bëj, po e bëj. Por nejse, nuk duhet kemi shumë paragjykime për veten, se mbas edhe e bëj. Prandaj njerëz, mos e paragjykoni veten, asnjëherë. Vetja juaj nuk ka nevojë për paragjykime, por ka nevojë vetëm për mbështetje. Ndaj mbështeteni fort. Është kap kuptim kjo mbështeteni fort veten tuaj? O nuk e di unë pas e kam dhe nga karantina. Ashtu ngujnë fort. Po këto ko, herë flas si psikologe, herë flas kështu si vajzë zakonshme. Do më thënë rolet brënda vetës, po më konfuzohet, nuk e ti pëlluj me në që njerës, në base është dhe normal, në qofse dhe ju keni simptomat të tila, më shkruaj një poshtë ke video, që unë mos në dijem nga që keq me vete. Tani, le të fillojmë atje ku e lam, ke sfida, dhe unë do të bëj videon, jo videon, make-upin, e si jam fa interesi. Si jam? Mirë jam, okej. Okay. Që jam dhe më keq. What for offending? Nise, do t'a kaloj edhe këtë periudhë të vështirë njerëz, ju jap fjalën, do t'a kaloj. Edhe tani, vetëm 5 minuta, ko, edhe unë do t'a filloj, edhe nuk do bëj fare me hile, sepse Ariani do më thot kohën dhe do të shikoni që do t'a bëj realisht në 5 minuta, nuk jam hilanjose. Nuk jam hilanjose, nuk kam qenë asnjëherë dhe nuk do jem kur, ja doli prap kjo komshia këtu, ma nxiu jetën. Nëse, unë do të nis kohën dhe vetëm një gjë kam bërë, një tolerim të vogël tani, se meqense jam nga ato që rrin një orë për të bërë make-upin, këto gjërat që unë do përdor kam nxjerrë këtu përpara, tani kaq gjë më lejohet. Edhe, le të fillon. Ari je gati të kapësh telefonin? Po, gati se kur. Kape. Produktet nuk është se do t'i tregoj se çfarë do bëj, më mirë ta hedh këtu. Se sërse ka shumë rëndësi, kjo video është thjesht për qef. A, bëni tipa për mua, unë mund t'ja dalë, make-up në 5 minuta. E, në qëpëse unë arrit të bëj make-up në sot për 5 minuta, ti do eshme i lumë të rinë botë. Se s'do rrish më një orë të më presësh në makinë. Një dirin tre. Një dirin tre! Jo, more, e po 5 orë, ja futa kota shi. Do të më sabotoj videon, do të më bëj të dukem keq para jush. Po nuk do t'a lejoj të arre në rushani. Morë vesh? Po makarona, ti po dhëtë për 5 minutë. Pa tjetër! Sfida tjetër, kjo të jetë, në zë këta. Po ju si me ndonit, a bëjtë të sfida, në i bëjtë të makaronat për 5 minuta? E mos më bëtë të qeshtë, më prish gjithë me kapi. Pse burrat janë kaq të ligj? Të ligj. Kështu thuhet i ligj, të ligj. Si thuhet më? Ligë, të ligj. Të ligj. Ti je i ligjë. Ja, është për shumë. A mos e bëj shaka, ua, do më tregoj gjumë si flitet. Ke nevojë edhe për kurs gjuhë. Ma është keq. E kam thjesht nga karantina. Skandal fare. Are. Ore, di unë, do të më sabotoshti mua, kanalin në YouTube. E ka nga smirleko. Ka smirleke edhe në qifte, dini ju? Smir. A smir? Edhe sa? Tre. Mos u tal. Kështu shkur fletë shumë, unë flasë shumë. Ky është defekti im që unë flasë shumë. I shohë nuk i thuje këtë gjëra. Ore, ta shi e gjithë për ironiti, e di këtë ironin, nuk ja se super do të fare, ti është dal nga vetja. Nuk e di.
Edhe sa kam? Ju e gjysë. Ua! Dhe së në zbjën. E më mirë, por ash. Punë e madhe. Të thaj e një, për s'pa e the. Kisha e në tavolinë, së të jam. Qëse? Kisha e në asaj tavolinë, së vogë, që kjo. Më të thoni pak atë opinionin tuaj për të burin tim, ju lutem. Hajde. Edhe sa? Dy. Dy. Qëmë bëjfara? Lipstick. I sfumoj pa këto me gishta. Mire, Edi. Buzët i kam skandar. Edhe sa kam? 1:15. Ky të dashurat e mia do të jetë një make-up shumë natyral në 5 minuta. Ku di se si a bëjnë të gjitha ato që bëjnë gjithmonë make-upin në 5 minuta? 1 minutë. Sepse realisht kam shoqe që janë shumë të shkafta. Zoti s'më ka dhënë kaj shumë shkaftësi, moj vajza, që duhet? Ta shi të rasti jep. Edhe mua më ka bërë pak të ngathët. Mami im do gëzohet shumë kur ta dëgjoj këtë të fundit. Po, që më shkruan gjithmonë kë komente të dua shim. Edhe tani pak higlichter. 30 sekunde. Këtu. Ta bëj se zbë! Edhe pak tu. Edhe pak tu. Zbëra qik një melë të poshtë syve. 15. Ha, që zura ti, ku të shofë të video, ku të editoj, do luj menqë. Barova edhe onë. E bërë. Pse u buka që errësirë? Apo mbasë është ky make-upi që duket skandal? Thellë shofje. Je gati? Më shofësh? A ka me pagesë pa? 500.000 lekë. Lekë o tjerë, pasaj më qitë. Lekë farë. Ua! Pa pse, ma? Të duk shtrejt me mba mua është lekë? 500 lekë. Ua, qëfar ofendimi. Ja dola të bëj një make-up a la Marinqe, por që të pasyurë mos e shikoni, së është thyrë herë në kaluar. Mirë është, mirë. Mirë është, mirë. Mirë është, mirë. Ashtu, a? E mirë, të tregojon. Oh, më erdi një ide, qa sfide do të bëjë më ty, Arena Rushani, mos më thonë që Marina i Sufit. Ja, për të dashurmi, që kjo ishte edhe video editës e sotme, na falë një pak që zbuluam qikë, ca gritësje këshu ndërmjet qiftit? Në qift. Jam kesh me fjallët këto ko, jam shumë kesh, nuk e di. Ma që të dëzohë shumë. Base, po budala lecë. Ja, pra, të dashurat e mia, kjo ishte video për ditën e sotme, uroj që t'ju ketë pëlqyer, edhe të të shohim herë dhe kaluara se qëfar sfida është do bëjmë, se tani sa po frymëzova për shumë gojë. Ua, po, këtë drejt. Ua, se jam të rezim. Ke nevoj për adaptumit. Mos kam nevoj për adaptumit depresim. Ske arrit akoma dhe. Ozo. Kjo pra ishte video për ditën e sotme, në qofë se ju pëlqeu, mos harroni të jepni një like, të bëni subscribe në kanalin tim, pritse është këtej subscribe-i, po. Shumë faleminderit për kohën, dhe mos hezitonit më bëni një koment aty poshtë, se si ju duk video ditës e sotme, sepse jam e sigur që jo kam lënë nam,
Edhe buza ime, kur unë nuk bëj kontur me një laps mat, duket sikur lart, s'kam buzë fare. Edhe prandaj i urrej lip glossët dhe gjithmonë vendos më shumë mat. Por kjo ishte sa për pak sfidë. Kjo ishte e gjitha, do të shihemi përsëri me video të tjera. Mirupafshim, ju dua shumë. Faleminderit për të gjithë suportin. Do të shihemi përsëri.